un komplis në veprimtari armiqësore, këtë në çfarë do lloj veprimtari armiqësore, unë s'kam qenë, s'jam. Edhe unë propozoj të arrestojmë. Po mirë, dakord? Po sigurisht. Dakord, po si? Jo, lutem. Partia ime më arreston? Po partia tënde të arreston, se ke bën fajt. Pas eliminimit të Mehmet Shehut, Enver Hoxha do t'i harxhonte pothuaj të gjitha energjitë mbetura në një betejë të fundit. Unë jam torturuar në mënyrën më të njerëzore. Përmes pamjeve dhe dokumenteve ekskluzive, ABC Story rindërton masakrën e fundit të Enver Hoxhës. Si bëri kurban kolegët e vjetër, Kadrias Biun, Lambi Ziqishtin dhe Feqor Shehun, vetëm për t'i pastruar rrugën pushtetit të Ramiz Alis. Ju betohen, shoku Enver, se të tillë do t'a ruajnë e të tillë do t'a kenë gjithë një Shqipërinë.